Lyri Kallson është nga personazhet shqiptarë që jetën private dhe familjen mundohet ta mbajë larg famës së tij. Por në një ditë speciale për të dhe familjen, reperi ka bërë përjashtim duke prezantuar me ndjekësit motrën e tij. Motra e tij Erza ka diplomuar dhe gëzimin festimi e ka shprehur duke publikuar një fotografi nga diplomimi i saj. Urimo i zemër, inshallah të shoh lart më lart, ka shura reperi si vëllai madh. Bukuroshja bjonde duket si një gjan vëllait nga pamja, derisa është faqur duke pozuar e lumtur nga kjo arritje.